Gjyqeta e posaçme ka lënë në fushi masat e sigurisë për 11 persona për të cilët Prokuroria e Shkodrës shpalli moskompetencë, duke e kaluar dosjen SPAK lidhur me një grup kriminal që kultivon drogë. Masa nga arrest në Burg në arrest shtëpie ndryshoi vetëm për Daniel Hasanin. Në arrest në Burg u lanë 9 persona të tjerë, ndërsa për 2 të akuzuar si pjesë e grupit kriminal të kultivimit të lëndëve narkotike, u lanë në fushi masa e sigurisë arrest shtëpie. Grupi akuzohet për kultivimin e mbi 30.000 bimëve narkotike në zonën e Shkodrës gjatë vitit 2022. Sipas SPAK, ndalimet kanë të bëjnë me hetimin e kryer përmbjelljen e 32.000 rënjëve të zbuluara në qershor të vitit 2022 në fshatin Vallas të Njësisë Administrative Oblike Shkodër, nga anë e punonjësve të policisë të komisariatit të policisë vendore, për cilat ndodheshin rreth 100 metra largësi nga xhamia e fshatit Vallas. Po ashtu gjatë kontrollit në ambientet e përshtatura për shërbim të lëndës narkotike, është konstatuar në proces tharje material bimor të pandara nga kërcelli ose në formë boçeje në total në masën 246.5 kg.